sa kush struktura janë të njohura që janë marrë mendimin e kësaj çështje, ku mund të jetë faji i daljes e tjera. Unë nuk kam informacion, po themi konkret për këtë dosje se si është hetuar, kush e ka marrë deklarimin e penduarit, kush konkretisht kush institucione. Jo, kjo është shumë e rëndësishme, ose për të ditë për të parë pasaj se kush ka ndër sekreti. Por natyrisht për shkak të përvojës kam shumë mjaftueshëm përvojë për të parë që në hetimin e kësaj dosje pa diskutime janë të përfshira shumë institucione. Minimumi policia e shtetit bashkë me SPAK-un, përfshirë strukturat e policisë gjyqësore që është byroja e SPAK-ut. Asi bëhet fjalë që kanë qenë të përfshira policia e shtetit në këtë. Kjo është e padiskutueshme. Qoftë në rolin e drejtpërdrejtë të policisë gjyqësore, të marrës së shpjegime, marrës deklarimeve, si deklarues ose si pande ose personet tim, qoftë edhe nëpërmjet masave të tjera, sikur se thuhet tani se që këto persona janë të mbrojtur dhe ose ka persona të mbrojtur, unë vetë nuk mund ta konfirmoj, ta them dot ta konfirmoj. Pra nëpërmjet strukturave të tjera që veprojnë tashmë, nëse jemi në këtë fazë, që veprojnë për mbrojtjen e këtyre personave ose familjarëve të tyre, siç parashikon ligji për mbrojtjen e bashkëpunëtorëve të drejtësisë. Pra, nuk në vlerësimin tim, natyrisht unë nuk marr përsipër të mbroj kënd këtu, por nuk se çështja është hetuar nga SPAK-u vetëm nga provokatorët e SPAK-ut. Unë jam i sigurt plotësisht që në këtë dosje janë involvuar disa 3-4 njerëz të tjerë thua. Kanë akses për jashtë. Unë do të bëj një pyetje tjetër. Që në momentin që shkon në mas sigurimi, aty futen atë që thabu mos ta përsëri, domethënë që unë doj të gjithë avokatët me të tjerë sekretin. Unë dua të bëj një pyetje tjetër, nuk është hera e parë, me shumë gjasa nuk do të jetë hera e fundit. Po duke marr parasysh rëndësinë që ka ky hetim, edhe dëshmitë e Altin Dumanit, edhe të më falni të Nureddin Dumanit, se ka edhe këto koincidencat e mbiemrave kjo çështje, të Nureddin Dumanit edhe të bashkëpunëtorit tjetër të drejtësisë, Enrico Hoxhajt, dhe të gjitha rastet e tjera të ngjashme, ato që kanë kaluar dhe ato që do të vinë. Më dëgjoj pak me vëmendje, lutem. A duhet një herë mirë prokuroria, të paktën për këtë çështje, me që ja vlen garancia, të nisë një hetim dhe të ndëshkoj për herë të parë, të gjitha ta persona që janë pjesë e hetimit, në çfarë do lloj institucioni qofshin, dhe nxjerrin materiale. Kur nuk kemi parë një njeri të hetuar, as më tepër për të gjykuar apo më pak të dënuar, që të shkojë përpara drejtësisë për këtë shkelje ligjore që mund të ketë pasoja deri në jetë njerëzish. A do të ishte ky momenti të bëj për herë të parë kjo gjë? Dhe pse të mos bëhet? Nuk është ky momenti dhe nuk është rasti i parë, ka pas hetime. Pa diskutim që duhet kryer kjo. Po pse nuk kryer? Pa diskutim që jam i sigurt që ka pas hetime të mbarshme edhe te ky rast ka dhe duhet të ketë hetim për të hetuar. Ne unë thash në fillim, ne ndodhemi para faktit që kanë dalë të dhëna që janë sekret, që s'mund dalin asnjëherë, edhe pas përfundimit të gjykimit. Që kanë dalë të dhëna që janë sekrete timor, pra që ruhen në eksperiencën tuaj, kur ju kanë dalë të dhëna gjatë hetimit, keni hetuar njëri dhe keni zbuluar njëri? Pa diskutim, tani nuk mund të them kemi zbuluar ose jo, është çështje faktesh konkrete, por pa diskutim ne kemi hetuar kur kemi pas raste që na kanë dalë të dhënat e hetimit. Unë vetë kam urdhëruar dhe kemi hetuar raste kur të dhënat që përbëni sekret hetimor, pa aq më shumë sekret që kanë të bëjnë me situatat e bashkëpunëtorëve të drejtësisë, kanë dalë dhe qarkullojnë në media.